Gjysmë shekull i shkuar, në Tiranën e vitit 1965, u themelua Instituti i Monumenteve të Kulturës. Shqipëria nisi të formsoj një list monumentesh, e cila që atëherë përballet me pasurimin, ashtu si dhe me varfërimin, pasi shumë monumente evidentohen për vlerat e tyre, por të tjera rënohen. Në 50 vjetorin e themelimit të Institutit të Monumenteve, në Tiranë u bën bashkë studiues të tyre nga disa vende të botës, duke folur për vlerat që bartin, për historinë e kombit dhe për problematikat me të cilat përballen. Çfarë ndodh sot me monumentet e kulturës në Shqipëri? Çfarë pune kanë bërë brezat dhe sa të pasur jemi ne me objekte kulturore? Do t'jemi në studion e emisionit Në Tempull me themelues të Institutit të Monumenteve dhe të rinj, të cilët vijojnë misionin dhe që përballen me sfidat e konservimit apo me shkatrimin. Na ndiqni sonte Në Tempull në orën 20 në News 24.